nga pamundësia që do të përfundojë. Zoti Amira është një njerëz që nuk ka bërë gjëra duke ndihmuar njerëz me influencë në këtë vend? Sigurisht që po. Dhe janë ata të parë që janë hedhur në teren? Po s'është vetëm Zoti Amira, në këtë histori brisi përmendi disa emra përmendi, domethënë në atë hierarkin për të arritur deri tek. Po mirë, do të shohim që do të shkojnë disa emra nga çfarë përmendi Brisita dhe nuk do të shkojë Zoti Amira. Zotia Meta blen këta të tjerë nuk blen. Zotia Meta ka filluar tentativa dhe madje kohët e fundit ka të dhëna që ai ka dalë jashtë vendet në ato vende që pranojnë azilat. Dhe jo më kot ai tash. Dishit do të jetë në një intervistë të javë, nuk e di a konfirmohet kjo gjë, kam dëgjuar që të dalin në një intervistë. Ti je i sigurt Sonela që këta njerëz kanë dhe sigurinë që nuk do të bëhet asgjë. Mos kujto, ne kemi njerëz të cilët po të kujtohem më sakt, që ka njerëz të cilët janë precedent penal, njerëz me para, njerëz që punojnë për pushtetin, njerëz që blejnë vota gjatë zgjedhjeve elektorale, të cilët njoftohen dy ditë para, shikoj se ka aksion dhe largohu ti me gjithë shokët e tu. Domethënë, nuk flasim ne për nivele të tilla. Ne po flasim për njerëz të cilët kanë influencë për gjithë, për shumë faktor të rëndësishëm në këtë vend, mund të themi edhe ato që ne quajmë oligark, që janë afër kryeministrit dhe afër pushtetit, të cilët janë hedhur në mbrojtje që Zoti Ametaj t'i garantohet një, dhe ta themi një pafajsi juridike, dhe madje mund të mund garantohet edhe largimi i tij nga vendi. Brisi, se ti i nje, se dhe Brisi, vetëm një moment Pano, meqense i nje dinamikat e brendshme Brisi dhe ka punuar në administratë më njëherë tek ty do kaloj Pano, po Brisi, ky këndvështrim janë duena, se në fakt ky është tepër për cilën u ngrit dhe spa.